Gëzuar tifozët e Vllaznisë, të cilët në këto momente bosh arena dhe dy prej tyre i kam veçuar në këto momente atë e fanelën që ju Po. Unë kam shpresë në rrugën e marrë. Fituar ka fituar për Vllazninë. Super ndaj aty ne dozi shumë një fësej Partizan se një balla vame në minuta Bashi Veçanta ka fituar dhe ishte autor i dy golave Kevin Kodaj. Dhe në momentin Unë jam shumë i kënaqur për fitoren. Se jam i kënaqur nga loja kolektive që u bë, edhe dash që gola dole. Unë jam koshientë që ai po bën përpjekje dhe isha ashtu në performoj më mirë në tapën me për një kohë 4 mujore dhe uroj që ai ta shpërblejë me të mira edhe me gola më shumë për Vllazninë. Pam në tribunën VIP jo vetëm ju, por Që janë tifozë të Vllaznisë që janë me shekuj. Ne që i bie që tifozët së tjetë. Edhe sot ishin të bytën mbi Jam i gëzuar edhe për djalë në bëj se you. Urim për që shkoj Gola shkojnë në Urim dhe por edhe të Agron Osmanoviqit në fund të kësaj ndeshje me dy dhe sport nga tribuna e nga temave ku përcolli emocionet e kësaj ndeshje edhe një herë për urimet e Vllaznisë, urime për dy festat që e shoqëruan këtë sukses të Vllaznisë, pamjet e tashmë dhe.